Teotok, të jemi përse në studio, dy fituesit e shpërblim këtë mëngjes, por kemi dy zotërin të nëruar në studio, të flasim pikrish për librin, për atë që vërtet është dritare drejt të artmes, jo vetëm për fëmijët tam, por për çdo kush që lexon, sepse zgjeron horizontin e kulturës së vet, mund të them kështu. Sigurisht, Emiliana, në studio kemi kryetarin e shtëpisë botuese Shkupi, zotëria Azam Dauti, dhe publicistin Fadil Curi, të cilët sot do na tregojnë për të gjitha botimet që kjo shtëpi botuese i ka pasur, edhe për rëndësinë e letërsisë që do më thënë krijon në një popull. Normalisht. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes. Paga shumë Teuta e përmendi pyetjen e parë, sa rëndësi ka domethënë një shtëpi botuese për një shoqëri të gjerë në Republikën e Maqedonisë, Nuk di kjo pyetja për mua. Da, ai një përgjegjësi. Mund të dani përgjegjësi që thotë. Flas nga aspekti letrar, ku le të flas nga aspekti organizativ. Ashtu nga aspekti organizativ, pra sa është e rëndësishme për një popull të ketë, domethënë, shtëpi botuese të suksesshme dhe sa është e rëndësishme letërsia për një shoqëri. Letërsia është e domosdoshme. Letërsia duhet të jetë kulturë, përditshmëri. Dhe pikërisht, atë përditshmëri nuk duhet ta ketë vetëm në vorbullën e vetë, në rrethin e vetë, apo në levoshgën e vetë. Por duhet ta ketë edhe ta kundroj edhe atë çka po ndodh, ose çfarë do të ndodhë në perspektivë. Pikërisht, duhet ta theksoj edhe rëndësinë e shtëpisë botuese, Shkupi, e cila është një mundësi, një shans, një gjas, që nuk di në Maqedoni, së paku në Maqedoni, nuk di që ka në një shtëpi botuese që i afron lexuesit shqiptar me lexuesit, nuk duhet të quaj të huaj, por me lexuesit botror, sepse ata lexues botror tashmë bëhen edhe pjesë e mentalitetit ton, e shijes son, e kulturës son. Prandaj edhe po e theksoj të lexuesit botror, sepse nuk janë të huaj, janë pjesë edhe jona. Dhe që është më rëndësi, ky lexues shqiptar e ka thyer atë monotonin tematike, e ka thyer monotonin euforike, ta quaj patriotike, të ngarkuar, të stëngarkuar, apo i ka thyer edhe zhanret që janë, që ne si letrarë shkrimtarë këtu në Maqedoni, i shpeshtojmë, bështë edhe lexuesin e ngarkojmë, dhe ky i sjell në një glob letrar, po mendoj për shtëpinë botuese Shkupi, i sjell në, i gjezdis, i shetit në një glob letrar me shkrimtarë të ndryshëm, qofshin të Veriut, qofshin të Jugut, të Lindjes apo të Perëndimit. Unë kam pasur rastin, ndoshta më 10 recenzione të shtëpisë botuese Shkupi, duke u nisur nga Turqia, Estonia, Letonia, Norvegjia, Kanadaja e largët, vendet e Evropës, të Lindjes. Dhe vërtet kam pasur një kënaqësi që letërsia u bë pjesë e imja. Dhe kjo më duket sikur unë kam një mik, qoftë Norvegjes, turk apo diçka, dhe aty për një mbrëmje jam mësoj gjuhën shqipe dhe komunikoj me të shumë lirshëm, shumë sinqert, shumë miqësisht. Duke përkthyer dhe përmes përkthimit, dhe kjo është një botë të cilën unë nuk e njoh, as lexuesi nuk e njeh, por ja që e njeh përmes përkthimit, përmes ardhjes së atyre shkrimtarëve në gjuhën shqipe, përmes shtëpisë botuese Shkupi, të qytetit homonim ku jemi ne, dhe nuk di shtëpi tjetër që bën këtë mision, që bën këtë punë, që duhet gati se cila shtëpi botuese ta ketë edhe si platformë e punës vetë botuese. Sigurisht do të jem. Asam, shtëpia botuese Shkupi ka pasur shumë botime kohës fundit, ka qenë shumë aktive. Cilat kanë qenë botimet e fundit, ato 5 librat në gjuhën shqipe që u botuan? Botimet e fundit në gjuhën shqipe, apo më mirë thënë promovimi i fundit të letërsisë shqipe, ishin libri i Zekria Idrizit, imami në Gurbet, apo më mirë thënë veprimtaria imamit, veprimtaria universale imamit në Gurbet, të një hoxhe që është 20 vjetë, është në
në Berlin, Zekria Idrizit, pasaj libri tjetër është Sytë e Mësishit, një roman nga në vërtet përmbledhje tregimin nga Daud Dauti, pall kritike mbi që pallën agonike të Fadil Curit, në libri Mësuesi fal shumë dashuri nga Vebi Rustemi dhe Leka i Madh i Shevki Olomanit. Leka i Madh u fjalos të them pak më tepër dhe u shkruan më shumë tekste për këtë libër. Pse kishte kaq shumë interes? Po, Leka i Madh është një libër, në fakt vetë edhe autori thotë është një përmbledhje të teksteve të shkura për Lekën e Madh, të autorëve shqiptar dhe të huaj, të cilët flasin për origjinën shqiptare të Lekës së Madh dhe kjo është një nga ato aspektet për cilët edhe u përfol më shumë ti për Lekën e Madh, megjithëse të gjitha veprat të cilat u botuan në gjuhën shqipe që ishin ato që u promovuan në fakt, secila në vete e ka të vlerën e vet. Për shembull, libri pall kritike mbi që pallën agonike të ku është edhe mysafir Fadil Curi, nuk janë vetëm recensionet e librave që ka bërë, por ka edhe qëndrime kritike për të sotmën në gjitha fushët e jetës son, të shoqërisë sonë. Pasaj libri Mësuesi fal shumë dashuri është për një misionin e mësuesit dhe tekstet me tregimet të Daud Dautit dhe të Zekria Idrizit që folëm. Se cila e ka peshën e vetë, se cilë libër në rësine dhe libër ka rëndësi shumë të madhe, por bota virtuale, si që shofi momentalisht, po i zbej pak librat dhe shpit botuese se mbase kanë më pak punë. Mund të shojmë edhe foto që sharakën për internet, ku të gjithë mbajnë në telefonin në duar dhe arrojnë librin. Sa po ndikon kjo tek shtëpit botuese dhe sidomos tek autorët që shkruajnë, a kanë kërkim për librat e tyre? Kjo është interesante që i keni vrejtur, dhe të i përcilën e rjedhat e primtarisë dhe të ledzu e shmërisë. Ne, shqiptarë, si letërsi, shumë shpejt, po përjetojmë përthyrje letrare. Nga një gjendje, nga një rëthane para 15-20 vjetë, ku ne ishim të uritur të lexonim atë që donim, qoftë që ishim të ndaluar, të lexonim atë që donim, ose nuk e kishim atë që donim, tash kemi kaluar me një rëthane shumë tjetër nga uria, nga babëzia, nga dëshira, kemi kaluar në një tepricë ndoshta intelektuale, tepricë faktologjike, tepricë letrare. Kjo ndodhte të gjitha. Por, kjo, po të rinim kështu si jemi, vërtet do të na kaplonte një amulli e madhe, që kjo amulli do të na dëmtonte në të ardhmen. I përmendi editori i librit i Shtëpisë Botuese disa libra. Ta lidh me këtë bashkëbisedën me ju. Unë do ta theksoj librin e Shevki Olomanit, Leka i Madh. Te ky libër është një gjuhë faktologjike këtë e re, që nuk e kemi pasur më parë, për shumë edhe ishte ëndër ta bënde para 15 vjetë, 20 vjetë e kuj këtë libër dhe të cilë opcionet të reja, të cilë disa gjykimet të reja, mendimet të reja rrëth Lekës së Madh, Aleksandrit të Madh, rrëth përkatsis ti etnike ilero-shqiptare, të dhëna që lidhe me Aristotelin, gjithë shka që është shqiptare, që do mos dëshmërisht kuj libër do të ngacmoj të lexuesi, edhe pse ai lexues është ndoshta i internetizuar ai lexues, që është mishruar me internetin, por kjo është një rëmuj, një rokopuj e rastit, e cila do të kaloj shpejt. Mirë po, përmes tyre librave që ngacmojnë, që ky ka bërë në këtë libër Leka i Madh, Shevki Olomani, ilim është një mikin gjenatës të ima, është me prejali nga Kërqova autorit,
është në Suedi, punon. Dhe ky e ngacmon, qoftë edhe si libër. Po ashtu edhe libri tjetër, Veprimtaria Universale Imamit në Gurbet, është një hoxhë, ish, është nga Shkupi, konkretisht nga Dijoni i Shkupit. Edhe tash, ky e jep një profil tjetër, të një hoxhë shumë të moderuar, që një, të një hoxhë që bashkëbisedon, shkon në faltore me Priftin, me Bektashion, me atë tjetër, që ne jep një shembull, një shkollë, si si ne duhet pa brenga, pa komplekse, t'i qasemi kontare, fetares, sa e rëzbun e ti jemi, nëse unë e ndi veti musliman, e tjetëri Bektashi, tjetëri katolik ortodoks, mi po vijen e përbashkët e kemi të Shqiptaria. Dhe ky imam, ky hoqë e bën këtë si shkollë e rejë, po ashtu dhe Shqipin Lomone, që do tëtë, kjo do të kaloje. Mi po pasi të kaloje, këto libra do të mbesim prapë, si udhëzim, udhërëfim të tjerë. Përmendët që do të kaloj kjo kohë e internetit, por ajo që është pak më ndryshe, ajo që është pak më ndryshe është interneti është shumë i modernizuar kohët e fundit dhe autorët po gjenë mbështetje pikërisht e internetit duke botuar librat në internet. Duke i shitur përmes internetit, sa po zbet puna e shpive botuese pikërisht në këtë aspekt? Unë mendoj se në çështje botimeve elektronike ishte para të themi 10 viteve një trend shumë më i theksuar se sa tani. Tani është bërë çështja e botimeve elektronike, secila shtëpi botuese tenton të nxjerrë ato libra që i ka në tregun që e përmendet përmes internetit, mirë po dallimi ndërmjet leximit në monitor dhe leximit në letër megjithatë dallon. Dhe tash ne nuk mund ta ndalim të zhvillimin teknologjik në asnjë mënyrë dhe nuk tentojmë të mendojmë në gjëra të këtilla, mirë po librat lexohen më së miri në si libër, si formë librit në letër. Mbase shumë bukur e treguat, mbase gjeneratat e reja nuk do ta kuptojnë këtë kur ta hapësh pikërisht librin, dinja sa e bukur është që të lexosh dhe të kuptosh çdo fjalë. Zëri nga telefoni për shembull, a zëri nga telefoni kur ta lexosh pikërisht në telefonin tënd në celular, do të jetë pak si monotone mund të them sepse çdo ditë ke telefonin në dorë. Ndërsa libri kur e pret dhe fletën e bardhë, është vërtet puna e autorëve që shkruajnë dita ditës rreshtat në fletën e bardhë me sirrapsezi. Vërtet do të them shpresojmë që bota virtuale mos zaptoj punën tuaj, por gjeneratat e reja duhet ta kuptojnë atë që thatë juve pak më vonë ndoshta. Të flasim pak për botimin tuaj, doja të pyes për pall kritike mbi që pallën agonike, librin të cilët të botuat ju ditë më parë. Të flasim pak për brendin, të flasim për rëndësinë që ka libri dhe pastaj të përmendim edhe botime të tjera që i thatë se kanë ndodhur kohë më parë te SHP Shkupi, që promovuan 7 libra të përkthyer nga turqishtja. Ky libër pall kritike. Pikërisht është ky libri, po na jap kamera tash në një mundësoj. Është një libër shënimesh, libër recensionesh, libër refleksionesh të mija. Jo qëllëmisht e kam hapur këtë libër edhe ti nuk je shqiptar o Fadil Curi. Wow. Në tekst. Sepse kam dashur që ta bë në Spikan tri kohësin tonë kolektive, kontare. Janë citur prak prej Gjergjëfishtës, 16, thot, nga Mlefi, dhe ta shërëm, unë e shoh vetin që vërtet jam shqiptar. Këtu e kemi dhe foto pikërisht. Se jam foto nga botimi, po. O, jam i cunguar. Jam nuk jam i tërë, nuk jam komplet, jam i gjymtuar. Si i lirë, nuk jam se gjysma e lirisë më tepër ka shkruar, ka ikur. Si shqiptar, jam shqiptar, mirë, po nuk jam i komplet, se gjysma e Shqipërisë është jashtë. Jam unë i përkas hanet e lezit, i naturalizuar, do shta në Shkup, ana e Karadakut, mi për nuk jam Karadakas, se kjo anë, kjo krahin, maljore, shtrijet në Maqedoninë, Kosovë, në Serbi, edhe faktikisht nuk jam as Karadakas, as i Sharit, se da jo është ndat, ose për shumë rast i Dibës, Dibra e Madhe, Dibra e Vogël, njëra në Shqipëri, tjetra në Maqedoninë, atje. Pastaj kemi tema aty, tema kam dashur që ta
pastaj atë euforin, mentalitetin, kur është njeriu euforik, është edhe i nështruar paraprakisht, a prioristikisht, edhe nga mendimi tjetër. Nuk ka mendim original. Unë kam dashur që t'i thej, kam dashur që ta televizuesim, ta krijoj një mendim, një gjykim original. Krejt. Qoftë kur flas për librat, qoftë kur flas për përditshmërinë e demagogët, dallkaukët e të tjerë të tjerë, i marr që lexuesi të jetë ai vetvetja, por që ta evoluojë vetveten me mendim të veten, mos i marr kallop për shembull të tazom, edhe unë i marr disa gjëra kallop pa e vënë në veprim gjykimin racional, racionin dhe mendimet e shëndoshme. Faleminderit shumë që ndatë eksperiencat me ne. Kaq ishte koha, më vjen keq sepse kishim edhe shumë të flasim me Milano. Faleminderit për librat që na i sollët në studio, që na i dhuruat. Për një libër që sollët në Meteutën do zirem tash kur do ta marr atë, sepse sollët dy. Do e lexoj unë një herë, do ta sjell premtoj. Po. Edhe ne jemi të kënaqur që jep një hapësir kulturës. Faleminderit shumë. Shpresoj për ditë më të mira. Shpresoj të na keni përsëri gjatë gjithë kohëve edhe këtu promovime që keni bërë. Faleminderit, do të jeni gjithashtu pjesë e emisionit dhe kur të ketë aktivitete të tjera, atëherë të shikojë.